Bashkia e Tiranës ka përfunduar rehabilitimin e të gjitha institucioneve arsimore në territorin e njësisë administrative nr. 8. Erjon Veliaj përuroi shkollën nëntëvjeçare Siri Kodra, e cila këtë shtator hapi dyert për rreth 600 nxënës. Rikonstruksioni i zgjidh përfundimisht problematika që ka pasur ndër vite, një nga zonat më të vjetra të kryeqytetit. Jam shumë i lumtur që me rikonstruksionin total të shkollës Siri Kodra ne japim fund përfundimisht të gjithë problematikave që kemi pasur me institucionet arsimore, qerë dhe kopshte shkolla për gjithë njësin numër 8. Kjo na liron që të shkojmë e të orientojmë më shumë në zonat rurale apo në zonat ku kam pasur një degradim të institucionet arsimore, tani që le themi zemra e Tiranës është zgjidhur nga këto problematika. Velia i ftoi prindëri që të dërgojnë fëmijët e tyre në shkollat e reja, të hapura këtë vit, duke lehtësuar në këtë mënyrë edhe mbi ngarkesën nëpër klasa. Dua t'i ftoj të gjithë qytetarët të shkojnë tek shkolla e tyre më e afërt. Po sigurohemi që infrastruktura, madje tek shkollat e reja, është më e mirë se sa te ato shkolla që me DM kanë reputacion, dhe ajo që është besoj më e rëndësishme është nga portali dhe mësuesit më të mirë po shkojnë në shkollat e reja dhe në shkollat e rikonstruktuara. Kryebashkiaku Veliaj u shpreh se me investimet e reja është zgjidhur edhe problemi i ngrohjes në përshkolla.